Ministja Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastiliu ka siguruar qytetarët në Laç se shërbimi provizor i urgjencës nuk do të ndërpritet në asnjë moment, ndërkohë që po merren masa për një zgjidhje më të qëndrueshme deri në rindërtimin e Spitalit Bashkiak të Laçit, i cili u dëmtuar rënë nga tërmeti i datës 26 nëntor. Ndërkohë, gjithë organizimin e urgjencës kombëtare për sa i përket vajtjes në Lezhë do të jetë shumë efikas sepse do shtohen dhe autoambulanca që të kemi një qarkullim më të shpejtë. Dhe ndërkohë një transferim kombëtar dhe patjetër që po shikojmë se cilat mund të jenë strukturat edhe brenda qytetit që neve mund të transferojmë shërbimin e urgjencës. Dhe të shkëputemi nga struktura e tendës për i përkoshme që është thjesht ditore. Aktualisht, shërbimi urgjencës në Spitalin e Laçit po ofrohet në një çadër mjekësore të pajisur me të gjitha mjetet e nevojshme të urgjencës, si dhe një strukturë lëvizëse e urgjencës. Duke siguruar se do të gjendet së shpejti një zgjidhje më qëndrueshme për shërbimin e urgjencës, Manastiliu tha se Spitali i Laçit do të rindërtohet.